kryer formacionin e skuadrës partizanit me Hoxhën në port, Krasniqi dhe Bicaj në qëndër, Kanari dhe Ibrahimi në dyklat, Fizulau për para tyre, pastaj Trashi, Daja, Batha, ndërkohë që është Sukaj dhe gërshu se me imat gona, Qevair, Sukaj. Flamuj dhe spektakl në tribun. Ndryshon formacionin. Në bëjkujtje për këtë djalosh, por sa shumë talent dhe klas ka i, dhe sa shumë gola ka shënuar për më tepër. Berisha për të vertikalizoj për Sabjedine, nuk ja del. Top, i gjatë, i regu pozicioni. Sukaj, e ka lënë brapa. Sukaj, goditja, devijohet të bëjë jashtë. 2 minuta, 30 sekonda. Çfarë po ndodh në të sfidë? Spektakel e dorë, spektakel e dorë më shtuash. Topa që ka lënë nga një fushë në fushën tjetër, dy luftime, gjuajtje në port. Çfarë starti i frikësëm? Çfarë starti i frikësëm i Partizanit? Po më shtut pa, na gozë zona. Në goditje. Vetë aty. Ishte i rregull pozicion. Është i rregull sepse Latifi po kthehet me shumë ngadalësi. Në momentin e ndrimit të pozicionit. Mazre ka i bukur. Tek Berisha. Për plaset. Se daje, nëse nuk ka, luja du të vazhdoj. Kërë djallë, bukur, të kje, Rabinot Ibrahim. Daje, da, edhe jetë, gjithi Batha. Vje kosimi Bathës. Jasharica me kokë. Po vedhe dy topi, tek Trashi. Êshtë Trashi. Që kërëson drejt për drejt tani dhe shtyllë të kapuci, të është të rjetë topi, është të rjetë, është të rjetë, është të rjetë, parazim, parazim një me një. Darte. Që kërë kësim sa në kastikin? Me kokë dhe me këmë. E bullur. Shtoj gjërë për që nuk në kokë. U me topi Lilaj. Daja ka ma, Trashi. Sëri, Daja, nuk i dhe driblimi, Labirot Ibrahimi, perfekt në ndërryri. Daja, në prapa keq për shkëmbin, asion Daja, shkëmbi, tari, të falë, ndaj, asion Dajës, pak centimetra për shumë grinte dëshirë për asion Dajën, që nuk të kupton se çfarë goli duan se duan në çdo cepush. Është personazh që duhet markoj mënyrë të vazhdueshme si Lilen ashtu dhe shkëmbin. Ne karakteristika të ndryshme të dy ata, shkëmbi shumë teknik inteligjent me vizion, ndërsa Lilen është i fortë agresiv. Dhe është se shumë vështirë është të mbuloj të dy ata të blokoj aty ku nis dhe sulmi organizimi sulmi të Skënderbeu. Pas rekaj. Pas rekaj. Do vetë kalon shkëmbin. Vjen Kosimi. Bagjeli. Shumë i lartë këto, Besërmujës. Kërcen gjitha skur se ka, Mazrekaj, e tja tha, për plasë topi, pastaj, Labinot Ibrahimi! Labinot Ibrahimi! Pustemën, me qonë në fest të qmëndur! Dhe ne shkëmbit, jo, nuk e mbatë të taj. Labinot Ibrahimi. Batha. Daja. Batha prapa. Jete këfisullahu.